Administratorët gjyqësorë do të presin deri të premten të takohen me ministrin e drejtësisë për të marrë vesh në lidhje me dispozitat kontestuese të ligjit për shërbim gjyqësor. Në të kundërtën, nga hëna sërish paralajmërojnë grevë. Kryetari i sindikatës së punonjësve në organe gjyqësore, Petse Gryevski, deklaroi se aktivitetet e tyre nuk kanë motiv parazgjedhor dhe politik, por se bëhet fjalë për ligj me dispozita të këqija për të punonjësit, veçanërisht në pjesën e vlerësimit dhe të dënimit. Gabimi pranohet vështirë dhe tentohet të blihet kohë. Nga qeveria morëm përgjigje se duhet të presim një kohë dhe të shohim efektet negative të ligjit e më pas të bisedojmë. Si pas meje, kjo është e ngadalt dhe paraqet zvaritje të problemit. Kërkesat administratorëve janë të njëjta. Ata propozojnë ligj të ri për shërbim gjyqësor me të cilin administrata gjyqësore do të ndahet nga ajo shtetërore, do të ketë sistem të drejtë të shpërblimeve dhe përparim në karrierë. Përveç kësaj, dispozitat e ligjit janë të pasgatueshme në shërbimin gjyqësor, thonë nga shoqata e administratës gjyqësore. Në një shpallje të brendshme, ndërmjet kritereve që duhet të plotësohen është edhe ai se në punësi duhet të ketë 10 vite përvojë pune dhe në pozitë udhëheqëse të jetë prej 4 deri 6 vjet. Në punës të tillë nuk ka në gjykata. Për këto arsye, ajo shpallje e brendshme është e pasbatueshme në shërbimin gjyqësor. Në punësit e administratave të gjitha gjykatave të vendit më 3 vjetor për 2 orë mbajtën grevë për siston ndryshimin e ligjit. Nga shoqata e nënpunësve gjyqësor thanë se gjatë kohës së grevës kanë marrë mbështetje edhe nga gjykatësit, edhe pse ata nuk janë të prekur nga ky problem.